Dashur, me që jemi rikthyer këtu në WhatsApp, e paralajmëruam qysh edhe në fillim të emisionit, sot do të flasim për fjalën e fundit të teknologjisë në qendrën estetike Face and Lace, e cila merret me trajtime dermakozmetike të fytyrës dhe trupit, përfshir kështu edhe depilimin me laser IPL. Me siguri gjithë ju po pyesin çfarë është kjo IPL, mirë po për gjitha këto do të na tregojnë dy mysafirët e ftuara të cilat i kam tashmë në studio. Jehona Tmava, mirë se erdhe. Mirësi ju gjitha. Dhe Teuta Paloja. Mirësi. Jehona dhe Teuta, tashmë kam filluar edhe punën në këtë qendër estetike që sapo përmenda, mirë po ju të dyjat keni marrë edhe trajnime nga mjekë profesionistët kanë ardhur prej vendeve të huaja, për cilët do të flasim edhe pakës më vonë, por para se të nisim bisedën me juve, do doja që edhe shikuesit tanë, ti informojmë lidhur me një storje tjetër, që bëhet fjalë pikrisht për qendrën e juaj dhe për njërin prej menaxherit general edhe esteticientit që ishte në qendrën e juaj. Bëhet fjalë për Jusufin, i cili na ka treguar dhe na ka dhënë disa këshilla për këtë qendër. Menaxheri general dhe esteticienti Jusuf Gyderi, pyetur se pse është rëndësishme të vizituohet një qendër estetike, na u përgjigj. Problemi më i madh është se shumica e femrave nuk e kuptojnë se çfarë rëndësie të madhe ka ta vizitosh një qendër estetike. Dhe pasi ta bëjmë këtë tek një profesionist me anë të analizës së lëkurës, kuptojmë edhe se cilat produkte kozmetike duhet dhe kemi nevojë të i përdorim. Andaj kur dikush vjen në qendrën tonë estetike, fillimisht u bëjmë një konsult ku specialisti do të ketë shumë pyetje për të bërë. Se duhet të përdorim produkte dermatologjike. Produkte dermatologjike janë të parapara të thajnë fytyren. Shumica e produkteve që mund të i gjejmë kudo në përmarkete janë vetëm kamuflazh dhe nuk kanë efekt të njëjtë. Një teknikë e re në qendrën Face and Lace quhet IPL, çfarë është ajo dhe pse duhet ta përdorim? IPL is a hair laser epilation machine. IPM është një makinë lazerike që ndihmon në heqjen e çimeve të drites dhe temperaturës së ftoft që lëshon. Ajo që ka bën të veçantë atë dhe neve si qendër është se ky lazer është i vetmi në vend që përdoret lehtë dhe ka fare pak dhimbje.
Kjo ka qenë edhe një prej xhirimeve që kemi bukur, ishte edhe mjeku po e quajm kështu, kur ishte në qendrën e juaj. Mirë po, besoj që ju do të na prezantoni më mirë punën tuaj edhe do të na tregoni mundësi që ju ofroni femrave. Kështu, Rona, fillim ishtë kisha dasht me cik si ka arë diri të koncepti Face and Lace. Do me thonë, kjo si ide ka qenë një kompanis United With, kjo kompani e cila merët, do me thonë, me konsultat, investime, me bizneset, në doja në mbarë botën. Edhe falë bashkëpunimeve që ata kam pasur me persona aktiv që jënë diku prej përvojë 20 vjeqare, në dermakozmetik dhe ekspertëve të pajisjeve dhe aparaturave të cilat na tanive që i posedojmë, ka nërë diri të ideja që mi bashku forcat edhe idejet e tyre edhe me artë një koncept, mi bot gjitha bashk edhe me hapë, do me thonë, si franqiz, për herë parë këtu në Kosovë, në Prishtinë, si Face and Lace. Veçanta e kësoj është që këto produkte dhe aparatura përdoren edhe në shumë në qytete në botë, si në Holandë, në Itali, në Turqi, në Qipro, në Amerikë, në Spanjë, e shumë vende tjera. Në diku diri 600 pika, mu i me thonë, 600 salone, i përdorin të njëtat produkte dhe pajisje që na i përdorin. Fillimisht është hapën Prishtinë, mirë po shumë shpejt do të hapen edhe në qytetit tjera të Kosovës, gjithashtu edhe në Shqipëri, në Macedoni, në hapje si për është edhe në Zvicër, në Holandë, Francë dhe Qipro, dhe kështu. Përvazinë për vendet të ndryshme, e që të bëndë të nënkuptosh me njëherë që efekti saj është shumë i madhe dhe që ka pas interesim prej anës femrave për përdorimin e kësaj. Qka saksisht gjejmë tek Face and Lace? Jehuna, të uta cilat dëni. Po, të Face and Lace gjejmë produkte cilat janë për herë parë në Kosovë. Të më thonë produkte që janë përdor një kohë gjatë në përshtetet e tjera, evropiane dhe në Amerikë. Janë produkte të algodermia, të më thonë gjitha janë naturale, si dhe produkte të BDR, Beauty Defect Repair. Këto janë produkte gjermane, ndërso algodermia janë produkte italiane. Të më thonë dhe që të dyja kam fitu qmime, dhe më dhonë, shumë qmime në... Kualifikim të lartë. Po, për kualitetin që e kanë ofru. Për ndryshe, kemi edhe pajisjet e tjera, cilat janë sofistikume, si dhe laseri IPL, është një laseri cili është pa dhimbje, dhe dhe më dhonë pa gjel, gjithashtu e ka të integrume dhe ftofsin, që e banë shumë me qujtë kushtimisht kanëshëm për, dhe më thonë, për tretman. Dhe kemi, dhe më thonë, klientat jonë shumë të knaqën, diri tash sa kemi pas, jonë shumë të knaqën, edhe, dhe më thonë, kjo neve në knaqë edhe ma shumë. Besoj që, se edhe doktori në kronike përmendi që kjo ndështë e bën pak më dveçantë, faktin që është shumë e lehtë edhe është pa dhimbje, edhe besoj që deri tek knejtësia e klientëve ka ardhur pikrisht për këtë, meqense është e para që mund themi që ka fare pak dhimbje. Po, fare pak dhimbje. Kështu që keni pas edhe interesim të klientave deri më tash, mund të quajmë një numër të kënaqshëm, meqense në hapat e parë? Po, Rona, gjithashtu interesimi është të jetë i madh. Lajmi mirë për hapet shumë shpejt, kështu që dhe më thonë jemi shumë të knaqën, për fillim është me të vërtet jemi shumë mirë dhe interesimi është shumë i madhë, qmimet janë dhe më thonë të mira. Të arsyshme. E veçanta e saj është që është me reze dritës, nuk është me reze ultraviolete, do me thonë e përmbane dhe ftohjen në vete, nuk ka nevoj para aplikimit saj përdore ndo një gel ose ftoje diçka, para prakisht i përmbane të gjitha në vete. Do me thonë apliko drejt për zdrejtën lëkur. Ka ndë një efekt ansor? Efektet ansore jo nuk ka, do me thonë qëto gjë është e testume. Testimet që e mbo diri me tash, do me thonë është nuk ka efekte ansore, e dim që këto laseret përdoren edhe në mjekësi, në disa loje në mjekësi, mirë po me të vërtet jemi të kënaqën me rezultatin që kemi mri për një kohë ka qëtë shkurt.
Ju jeni trajnuar nga mjek profesionist, si kurse dhe vetë doktori. Do na tregoni pak eksperiencën edhe punën për cilin keni kaluar për të mbritur deri këtu. Me thonë drejtën, trajnimet kanë marrë diku pothuajse një vit. Secili trajnim ka qenë ndamas. Do të thonë kemi pas trajnim ndamas veçmas për marketing, ndamas veçmas për tretmanet ftyrës, ndamas veçmas për produktet e ftyrës. Ka qenë një ekip shumë i madh edhe shumë profesionist. Kështu që jemi ka qenë interesante normal për neve. Kemi pas trajnime si cilëmi me klient, do të thonë është projekt që nuk kalojnë rastit për gabim. Po am edhe pak prej pamjeve se si duket edhe ambientin, një ambientin ngrohtës apo të hësh, edhe kur prite ndoshta prej anë në stjuj, po flasët ndoshta vet prej asaj që kam provu, në shumë të mikprituna, të regoj edhe dhe Johona që jeni trajnu, ndoshta një par mënyrë edhe për këta. Po keni probleme me klientët të uta ose si po gjinden ata në ambientin e juj, cilat komente janë të parat sa po të hynë branda? Jo, probleme për fatë mirë nuk kemi kur gjo. Gjdo herë i kemi, do me thonë, feedbackat janë gjithmonë, gjdo herë matë mira. Klientët janë të knaqën, po ashtu sigur me produktet edhe me shërbimin tonë. Deshta ta plëcoj edhe atë bushllëkun që mbeti për produktet, ti njoftoj edhe klientët me produktet të punojmë ne. Janë fillimisht që e ceki Johona që operojnë edhe në vendet të ndryshme evropiane, janë produkte dermakozmetik, duke filluar nga Algodermia, cili është brand italian, që daton që nga viti 1974, është 100% me ujë detit dhe alga detit. Do me thonë, trajnohen problemet lëkurës, duke filluar nga më i vogli detaj më i madhi. Brandi tjetër sekundar është që punojmë BDR, Beauty Defect Repair, është brand gjerman. Ky brand përmban acid, do me thonë punoj me dy loje të acidit, është acid natural dhe deep, duke filluar nga 10-20%. Kjo i shtjellon problemet e lëkurës që janë pak sa ma problematike. Tretmanet fillojnë me microneedling edhe chemical peeling. Microneedling do me thonë ajo bëhet me mezoterapi, që shtjellon problemet e lëkurës me akne, pore, sheja, kundurudhave, bën stimulimin e qelizave të kolagenit e kështu me radhë. Do me thonë, efekte ansore të këti tretmani nuk ka, vetëm shkon në përmisim të lëkurës, ndo një efekt tjetër ansor nuk mundet me pas. Kemi edhe disa lloje tjera të maskave, ku njëra prej tyre ndër më të mira që tregon efekt me një hershëm, është Gabi, Miracle Mask, do me thonë që bën qudira, ka rezultat të me një hershëm, bën minimizim të poreve dhe 4 heqje maksimale, do me thonë përmban lifting. Gjitha këto produkte që gjenden tek Face & Lace, besoj që mund t'jem vetëm tek ju, nuk ka ndonjë vend tjetër, këtë do t'a cekim që... Po, vetëm tek ne janë, edhe nëse ka t'interesum, nëse dojnë, se pas çdo tretmani normal që duhet t'ketë edhe një tretman tek shtëpia e klientit, që ai duhet me ju përmbajt udhëzimit tonë, edhe produktet tonë mund të gjenden vetëm në lokalin tonë dhe askund tjetër, do me thonë jemi... Në i të vetëmit. Edhe jem shumë e sigur që tashmë kemi zukureshte në shumë prej femrave, kështu që dojmë një herë me ditë ku gjindët Face & Lace, edhe që shmundemi me kontaktu, me ranë kontakt me jonën edhe të utën, me u trajtu bukur. Janë të mirë së ardhura, konsultat janë pa pages, do me thonë qëfar do problemi që kanë si për lëkur, si për tretman trupit ose laser, janë të mirë së ardhura, gjdo tretman, gjdo konsult mundet me qenë pa pages. Jemi të presim, jemi në bregun e djelit, në qendër tregtare, në katin e dytë. Kisha dashtë me cekë edhe diqka, Rona, që se cili klient që vjen, dhe më thonë, është i obligushëm me plëcu një pytësor. Në pytësor, dhe më thonë, ka pytje të ndryshme, si për shembul, nëse kanë ndo një smundje, kanë pas maheret, kanë pas probleme me lëkurën, përdorin barna, edhe ajo është konfidencial, dhe shqyrtohet nga ekspert, du më thonë, edhe jashtë vendit, që të jemi të sigur, du më thonë, që mos me bo gabime.
edhe për ditë se çfarë produkte tjera mund të ofrojnë atëherë. Meqense po na ikim minuta te për shpejt, unë kisha dashur për fund të marr edhe dy këshilla për Joanës juaj, për gjitha femrat, por ne vazhdimisht po themi femrat, po ka edhe meshkuj që janë trajtu në qendrën e juaj, kështu që këshilla të cilat vijnë nga një qendër që me të vërtet po duket që ka më pas sukses, sidomos tashmë në hapat e para, Joana. Duke u nisur nga vetë fakti dhe një studim i vogël që është bë, 65% të femrave dhe 80% të meshkujve nuk janë vetëdijshëm për llojin e lëkurës tyre. Kështu që fillimisht duhet të bëj një konsult, dhe ju kisha preferu në Dermacosmetics, me produkte dermacosmetike, me fillu ato këshilla ku hasin në specialist, ku vetë specialistët mund të shohin tipin e lëkurës tyre, t'ju ofrojnë mundësi për përmisim për lëkurës tyre dhe mos të shkojnë duke u nisur nga vetvetja tyre, shpenzojnë tolla në tregje ose në përmjet internetit për blerë produktet ndryshme, duke ju kisha preferu për me bë një konsult tek Dermacosmetics, sepse kualiteti nuk është rastësi, është gjedhje tyre. Qartë. Ihuna? Pajtona me kreç ka tha të uta dini këto. Na vizitoni, dhe më thonë, konsultat janë papare, papages, dhe kush dëshiron të provoj laserin, dhe më thonë, nëse kam frikë, se te na pak edhe friksohen, i friksohen kësaj pune, na jemi të hapun edhe i provojmë, dhe më thonë, që në konsultën e parë, me i provojmë me pa që nuk është edhe aq e dhimbshme. E dhimbshme, e qartë. Faleminderit shumë që ishit sot këtu, po ju uroj suksese. Edhe besoj se do të shihemi edhe herave të tjera. Faleminderit urtesa. Tek nasi.